Me shëndëruar të televizionit të Besa, ku do që jeni, për shëndetje, sot do të bashkëbisedoj me drejtorin e shëndetësis në komunën e Prizrenit, me zotërin Visra Sheun, për të mësuar për të gjitha të arriturat që janë bërë në kuadrë të drejtorisë shëndetësis në qytetin e Prizrenit. Është një fakt dhe dëshmi se pikrisht kjo drejtori edhe nga analizat ose nga rezultatet e bëra nga GAPI është konsideruar si njëra nga drejtoritë realizuara me të gjitha premtimet e bëra që i ka pasur dhe i ka bërë realitet. Ajo që vlen theksohet ka pasur edhe disa ngarësi të veçanta në kuadrin jo vetëm të komunës së Prizrenit, por ndoshta edhe në nivel të Republikës së Kosovës. Por më shumë ne bashkërisht do të bisedojmë me drejtorin Sheu, duke dashur që bashkërisht para jush të sjellim një nga një të gjitha rezultatet bashkërisht me to, natyrisht edhe sfidat, por pse jo edhe prioritetet për vitin 2020, cilat i ka kjo drejtori. Zotri Sheu, po e fillojmë pikrisht me ju, për realizimit të drejtashme të drejtorisë keni pasur një murir, realizimesh të cilat i keni bërë, qëfar ju do të veçonit pikrisht për fillim të këti bashkëbisedimi? Spari, ju falendroj për orden dhe për mundësin që përna jepni për t'i shpalosur realizimet, por edhe punët tona që janë bërë gjatë këtyre viteve, ose dy viteve të mandatit, prapërsisht. Ne kemi fillu me, do më thonë, kemi pasur zëtimet edhe si pas atyre zëtimeve kemi vepru për t'i realizuar zëtimet tonët ose që kanë qenë edhe premtime elektorale gjatë fushatës gjithore. Tashmë veç si ashtu si kundur e përmendet, ne jemi drejtoria e cila i kemi realizuar të gjitha premtimet dhe një më tani gjitha premtimet që i kemi pasur për një mandat 4 veqar, ne tashmë i kemi realizuar dhe tashmë po vazhdojmë për t'i zëtimeve. Disa nga projektet të reja, ose si shërbime të reja që kemi fillu me i bo, të cilat nuk janë bo më herët, përveç punëve rutinore që çdo ditë edhe ashtu bohen, janë në drejtorinë e shëndetësisë, do më thonë në fillim kemi filluar me një shërbim të ri që është pap testi, cilë është një analizë e rëndësishme, sidomos për identifikimin e ershëm të kancerit të qafës së mitrës. Ky program është në bashkëpunim me komunën e Prizrenit, Ministrinë e Shëndetësisë dhe organizatën për nëna dhe fëmijë, e cila po shkon kështu edhe po vazhdon mirë, edhe spitali rajonal, natyrisht. Pastaj kemi filluar me shërbimin e ri, si që është strep testi, ose streptokoku, që quhet, edhe ajo është për identifikimin e bakterive dhe viruseve të hershme në fyt, e cila me tekst të veçant ka fokus që mos përdorimin e madhë të antibiotikëve, me qenëse me ato e konstaton a duhet apo nuk duhet të mirën antibiotik eventual, si të mos tek fëmijet. Pastaj kemi filluar në janar të vitit të kaluar me analizën e gjendrës tiroide, jemi e vetë një komunë në nivel kërëmtar, ose republik, në kujdesin parsor shëndesor, të cilën e bëjmë këtë analizë, do më thonë është të 3, të 4 dhe të SH, 3 analiza që kanë të bëjmë me gjendrën tiroide, dhe vetëm në vitin 2019 ne i kemi shërbyer rreth 22.949 pacientë vetëm në sa i përket analizës së gjendrës tiroide. Po ashtu në janar kemi filluar me rritjen e gamës së analizave laboratorike, siç janë fraksionet e yndyrnave HDL-a dhe LDL-a, si analizë re dhe me analizën ASTO. Domethënë këto fokusi jon ka qenë rritja e gamës së analizave laboratorike, por jo vetëm laboratorike, domethënë fokusi jon ka qenë identifikimi respektivisht investime në diagnostifikim, sepse e vetmja mënyrë për të qenë i suksesshëm edhe mjeku, por edhe pacienti, është që diagnostifikimi të bëhet diagnostifikimi i hershëm, por edhe i adekuat për sëmundjet e caktuara. Në mars të vitit 2019 kemi filluar me menimet mars pikrisht, kemi filluar me në kuadër të riorganizimit të njësive shëndetësore, kemi filluar me ofrime 24 orë shërbim pranë qendrës kryesore të mjekësisë familjare, i cili ka qenë një ndër projektet kryesore tona gjatë vitit të kaluar. Arsyeja për këtë projekt ka qenë se shërbimi urgjent ka qenë i vetmi institucion shëndetësor që ka punu ose ka ofruar shërbim 24 orë. Mirë po shërbimi urgjent si pasoj, sepse nuk kam punu njësi tjera, është dashmë marrë me gjëra jo urgjente. Kështu që kjo ka qenë një për arsyeve që kemi fillu dhe tashmë që nga marsi shërbimi urgjent mirët vetëm me shërbimi urgjente, përveç edhe disa shërbimet që kemi shtu pastaj ndërkohë, ndërsa për shërbimet tjera mjekësore që janë jo urgjente, pacientët shërbimit të tilla i ofrohen në qendrën kryesore të mjekësisë familjare 24 orë në ditë, 7 ditë në javë, dhe kjo ka qenë një projekt shumë i rëndësishëm, i cili edhe është prit mirë edhe nga banorët e komunës së Prizrenit.
Në maj kemi filluar me kemi krijuar njësinë diabetike, jemi po ashtu e vetmja komunë në nivel republike në kujdesin parësor shëndetësor që domethënë është e krijuar një njësi diabetike e cila merret vetëm me rastet për diabet, është pranë QMF Nishit, domethënë aty është krijuar me gjitha kushtet që i nevojitet një njësi jetë të tillë dhe edhe kjo ka pas jashtëzakonisht sukses të mirë edhe numri i pacientëve të cilët janë vizituar edhe cilët shërbim kanë marrë është në rritje e sipër sa i përket diabetit në këtë rast. Në shtator të vitit kaluar kemi filluar me kujdesin paliativ, një kujdes jashtëzakonisht i rëndësishëm, po edhe një prej zotimeve tona ka qenë kjo, domethënë krijimi i ekipeve mobile ka qenë zotim i elektoral dhe tashmë ky zotim është përmbushur. Domethënë janë krijuar dy ekipe mobile shëndetësore, të cilët ofrojnë shërbime mjekësore për të gjithë pacientët të cilët janë në fazën terminale përmes kujdesit paliativ në shtëpi. Domethënë vetëm prej në fakt pe Korikut, nëse Korik ka fillu, kërkoj falje, nga Koriku deri në fund të vitit janë ofruar edhe 633 vizita shtëpiake vetëm sa i përket kujdesit paliativ. Mesatarisht janë domthonë kanë marrë shërbim rreth 33 pacient mesatarisht çdo muaj sa i përket kujdesit paliativ. Në shtator të vitit të kaluam, të vitit 2019, kemi filluar me një shërbim të ri që është terapia intravenoze, domethënë kjo ka filluar në së pari në shërbimin urgent të IPET, pastaj është zgjeruar edhe në qendra të tjera të mjekësisë familjare, siç është qendra e mjekësisë familjare në Rreçan, qendra e mjekësisë familjare në Zhurr dhe qendra e mjekësisë familjare në Anadrini. Arsyeja që është bërë një ndarje e tillë është për shkak të reanalizimit, domethënë pacientët të cilët kanë nevojë të marrin terapi infuzive, mos marrë me një vend ose me i marrë më sipas reanalizimit. Tashmë ky shërbim i ri është prit jashtëzakonisht mirë sepse terapia infuzive jepet vetëm në kujdesin sekondar ose në spitalin rajonal, mirë po e vetmja mundësi për me marrë terapinë infuzive në spital duhet pacientit të jetë i shtrirë, ndërkohë që në kujdesin parësor shëndetësor ose tek ne mirë terapia shkon në shtrirë, pastaj prapë vjen nesër mbarësisht se si ka nuk ka nevojë me qenë i shtrirë vazhdimisht. Edhe kjo ka qenë një lehtësim sepse dihet se një shërbim i tillë nëse nuk shtrihesh në spital nuk e merr dot, ndërsa në qoftë se e merr në shtëpi ka kosto shtesë sepse duhet të paguat. Drejtori ka shik këtyre rezultateve dhe natyrisht çfarë mund të thosh, cilat ishin edhe sfidat me cilat jeni përballur si drejtori? Sfida. Pastaj do të bisedojmë pak edhe për sukseset e veçanta. Okej, sa i përket sfidave, sfidë kryesore e drejtorisë rëndësisë ka qenë edhe vazhdon të jetë është numri i personelit mjekësor. Ne, domethënë numri nuk është i mjaftueshëm. Nuk është i mjaftueshëm sepse ne kemi limitin 475 është maksimalja, po jo vetëm për personelin mjekësor, po gjithë, domethënë të punësuarit në drejtorinë komunale të shëndetësisë. Vlen të theksohet se ky numër ka qenë është limiti i lënë nga drejtori, nga Ministria e Financave, po ashtu edhe nga Ministria e Shëndetësisë, është që 10 vite i numri i njëjtë dhe mui me thonë që para 10 viteve komuna e Prizrenit kur i ka pas vetëm 26 njësi shëndetësore ka pas të njëjtin numër. Sot në momentin që po flasim komuna e Prizrenit i ka 44 njësi, por fatkeqësisht është përsëri numri i njëjtë. Po çka kemi bën ne vitin e kaluar për të mbuluar gjithë domethënë njësitë shëndetësore me staf ose me personal mjekësor, kemi bler shërbime shëndetësore të jashtme. Domthonë vlera e kontratës vitin e kaluar që kemi lidh është 12 mujore, ka qenë rreth 247.000 diçka euro. Tashmë, domethënë për herë të parë në komunën e Prizrenit gjitha njësitë shëndetësore janë të mbuluar me personal mjekësor, megjithëse kjo ka kosto shtesë për buxhetin e komunës. Kjo është njëra nga sfidat kryesore apo ka edhe ndonjë sfidë tjetër me cilën natyrisht jeni përballur sepse vetë fakti që shëndetësia është një element i rëndësishëm për qytetarët dhe për popullatën ka edhe të kësaj natyre. Çfarë do të veçoni të kashi sfidave të cilat po i përmendni, njëri nga sukseset parsore, sepse në mesin e këtyre që i përmendët ishin disa nga sukseset, por cili ju si pas jush mendoni se ishte suksesi relevant i drejtorisë? Mendoj që rritja e gomës së analizave laboratorike ka qenë një prej sukseseve më të mira të vitit 2019, po ashtu edhe në kuadrin e riorganizimit, faktikisht ne kemi bërë një objekt jashtëzakonisht të mirë me të gjitha standardet në Lubisht të qytetit, i cili tashmë i plotëson të gjitha standardet për të qenë qendër mjekësore. Në fakt akoma vazhdon të jetë
AMF, sepse ashtu ka qenë. Pastaj në vazhdim e riorganizimit apo investimeve kapitale është bërë etazhiteti në fshatin Zhur, domethënë shtriti edhe një etazhitet. Tashmë punimet janë në përfundim e sipër, si të përfundojnë punimet do të ketë edhe rrisi të reja se i përket qendrës së mjekësisë familjare të Zhurit apo gjithë rajonit sepse ajo përfshin më shumë se vetëm fshatin e Zhurit. Jemi duke ndërtuar qendrën e mjekësisë familjare në Gjonaj, e cila si vjet përfundon. Edhe ai ka me qenë një objekt shumë i mirë, kështu me gjitha standardet, edhe në Romaj. Edhe gjitha kjo ka qenë në vazhdim e një riorganizimi të njësive shëndetësore. Arsyeja kryesore ka qenë që objektet të cilët janë jo në qytet, po në, po themi, në zonat rurale, të jenë objekte që i përcojnë gjitha standardet, po pastaj me mundësi të rritjes së shërbimeve shëndetësore aty. Do më thonë, kjo është një prej riorganizimet që po i bëjmë, pije fjala në rajonin e Asit me ndërtimin e dy qendrave të mjekësisë familjare, tashmë si vetë përfundon në Gjonaj, do të bëjmë disa rrisi sa i përket ofrimit të shërbimeve shëndetësore. Një nga rrisit kryesore do të jetë që të ofrojmë shërbim mjekësor me dy ndryme, që banorët e rajonit të Asit mos me pas arsye për më ardhin, për ekzemplar, me marrni shërbim mjekësor, e cila normal për ata është kosto shtesë. Po, sa i përket gjithë këtyre punëve dhe gjithë këtyre angazhimeve, sa ka qëndruar mirë ose sa ka qenë punizuar me banat e listës esenciale, sa keni arritur që ti për shembull për diabetikët, për rastet e veçanta, sa në fakt keni qenë përballë ose a keni pasur sfida në këtë drejtim? Po, absolutisht, domethënë përveç sfidës që e përmenda, një presidë kryesore tjetër, domethënë si sfidë ka qenë edhe furnizimi me medikamente mjekësore. Ashtu si që në djeni, komunat në përgjithësi në Republikën e Kosovës, furnizimin me medikamente e bëjmë prej ministris. Natyrisht, puna jonë është të bëjmë planifikimet 6 mëjore dhe një vjeqare, gjithëna i kemi bo, por vitin e kalumë fatkecish nuk kemi mujtë mu furnizu ma shumë se 60% të planifikimi tonë. Pak ma mirë kemi qëndrur me insulina, por jo edhe me medikamente tjera që jënë në kodrë të listës esenciale. Edhe listën esenciale, do më thonë, kryohet prej ministris. Natyrisht, lista esenciale nuk është një list e cila i plëtson nevojat e banorve se i përket medikamenteve, sepse si pas udhëzimit legislativ, një list esenciale du të ndrohet ose du të rishikohet çdo 2-3 vit, ka më shumë se 7 vjet që as nuk është rishiku, fatkecisht. Se i përket formave tabletare që nga muji korik si mi furnizu fare, por që kemi bërë ne, është që ne kemi të ndërru, faktikisht, jemi të ble vetë medikamente mjekësore ose barra, mirë po kjo është një kosto shtesë, sepse 120.000 euro është kontrata të cilën e kemi lidhë me bugjetin e komunës për një vjet, sigurisht, edhe kjo nuk mjafton, mirë po jemi mundus që me zbut këtë problematike, cilë është një nga sfidat kryes, një ndër sfidat e drejtorisë komunore të shërbimeve në komunën e Prizrenit. Sfidë tjetër po ashtu që vlen të theksohet është sfida që me ankesat që ne i kemi pas gjatë procedurave të ndërruse, e cila sfitë natyrisht operatorëve ekonomik i lejo të bëjnë ankesa, mirë po vonesat në marrin e përgjigjeve nga organi shqyrtu si prokurimit, i cili është organ në nivel qëndror, kanë shkaktu probleme në mësaritjen e hargjimit ose të shpenzimit të bugjetit. Bje fjallën, Drejtoria Komunale e Shëndetësisë rreth 500.000, bi 500.000 euro i ka pas në ankesa, dhe fatkecisht tre projektet shumë të rëndësishme, nuk kemi mujtë me përfundurit në kalumë. Cilat e natu të paralizuara që s'ka mujtë përshkaktu shumë të sabon? Po, ka qenë furnizimi me pajisje medicinale, vlera cilës ka qenë 90.000 euro, e cila në janar të me 31 dhjetor, fatkecisht të vitit 2019, kemi marrë vendim, kemi marrë përgjegje për SHP-s që operatori ekonomik i cili është ankur nuk ka pas të bazë, ndërsa me 12 janar është lidhë kontrata, mirë po kjo kontrata tash fillon si vjetë, do më thonë, ne s'kemi mujtë me argju mjetet për vitin e kalumë, po si vjetë tash, është tashmëve që është lidhë kontrata. Një tjetër kontrat ka qenë furnizimi me reagenca, vlera e cilës ka qenë 204.000 euro, dhe kontrata tjetër ka qenë mirëmbajtje objekteve shëndetësore, vlera e cilës ka qenë 210.000 euro, e cila si vjetë është lidhë, tashmë me 2 mars fillojnë faktikisht punimet, mirë po është dashme fillu vitin e kalumë, po fatkecisht
nuk kemi mujtë me fillu, për shak të ankesave, kështu që këto kanë qenë, edhe kjo ka qenë një prej sfidave kryesore të gjithë. Çfarë është bashkëpunimi juaj me spitalin rajonal këtu në Prizren dhe në fakt me pjesë tjera të shëndetësisë, të cilat bie fjala me pjesën private, me spitalet private që ekzistojnë bile këtu ka shi e keni një tjetër, si qëndron raporti juaj? Me spitalin rajonal ne kemi filluar një bashkëpunim të, po themi, të mirë, megjithatë e mira nuk ka fund sepse kjo duhet me vazhdu vazhdimisht. Kemi krijuar grupet punuese për të parë, domethënë ka ndodhur kjo, grupet punuese prej kujdesit parsor dhe grupet punuese prej spitalit rajonal. Kemi pasur dy takime, domethënë grupet punuese, tash shumë shpejt do dalim me një marrëveshje të bashkëpunimit, e gjitha kjo do të bëhet për hir të faktikisht pacientëve, që pacientët të marrin shërbim sa më të mirë. Arsyeja kryesore ka qenë që disa pengesa që kanë qenë sa i përket kujdesit parsor shëndetësor dhe spitalit, edhe sidomos ky bashkëpunimi në mes të shërbimit urgjent dhe shërbimit emergjent që është në spital, gjitha këto do t'i qesim pamanis shumë shpejt, do të dalim me një marrëveshje të bashkëpunimit, e cila do të krijon lehtësira, por edhe marrjen e shërbimeve shëndetësore për pacientët sa më shpejt dhe mos ketë procedura byrokratike për marrjen e shërbimeve shëndetësore. Natyrisht unë nuk jam shumë adhurues i shifrave, por megjithatë nëse ke shifra sa njerëz ose sa pacient kanë marrë ndihmën do të thotë qendrës kryesore të mjekësisë familjare dhe në qendra të tjera që janë në kuadrin e komunës së Prizrenit. Pra, përsisht ose në përgjithësi. Vitin e kaluar, domethënë në vitin 2019, ne për herë të parë, domethënë në komunën e Prizrenit, janë ofruar mbi 1 milion shërbime shëndetësore vetëm në kujdesin parsor shëndetësor, që kjo shifër është rekord për gjithë rjetin e kujdesit parsor shëndetësor. I bjen që edhe në bazë të ofrimit të shërbimeve shëndetësore dhe në bazë të regjistrimit në sistemin informativ shëndetësor, ne kemi marrë edhe fond të performancës, domethënë edhe kjo ka qenë një sfidë sepse vitin e kaluar fondi i performancës që është dashme marrë drejtoria komunale e shëndetësisë respektivisht kujdesi parsor shëndetësor ka qenë rreth 537.153 euro. Fond ky i cili i takon në bazë të shërbimeve të ofruara nga kujdesi parsor shëndetësor në komunën e Prizrenit, mirë po fatkeqësisht nuk i kemi marrë asnjë mjet financiar nga ky fond. Përgjegjen se cilin e kemi marrë neve është që ky fond do të mirret si vjet. Tash nuk e di, duhet me pa si vjet si do të kalon ky problem, po kjo ka qenë një sfidë shumë e madhe sepse ne kemi bërë planifikime ku ti shpenzojmë këto mjetet e fondit të performancës. Edhe kjo nuk janë realizuar. Drejtor, kemi një problem këtyre ditëve, natyrisht problem global, në fakt është fjala për koronavirusin. E çfarë konkretisht ju keni bërë në këtë drejtim, sepse është pjesë e juja, ose pjesë e shëndetësisë që i takon bashkë me spitalin rajonal, cilat kanë qenë, sepse edhe në mesadiun edhe në pikën kufitarë të Morinit, keni organizuar dhe jeni duke bërë një punë dhe angazhim në këtë drejtim? Sigurisht, sipas ligjit, drejtoria komunale e shëndetësisë, domethënë një prej obligimeve kryesore ka edhe rujtjen e shëndetit publik në komunën e Prizrenit. Natyrisht, koronavirusi është një virus i cili tashmë përhapet gjithandej. Baza, domthonë, ka filluar nga Kina. Tashmë problemi kryesor është se ka arrit edhe në shtetet të cilat janë e rrethojnë Republikën e Kosovës apo shtetet e rajonit. Natyrisht nuk është kjo kompetencë vetëm në nivelit lokal, mirë po është në kompetencës për nivel republikan. Tashmë ne e kemi marrë gjitha masat se i përket koronavirusit, ekipet tona kujdestare, kujdestarojnë 24 orë apo me ndryme në pikat kufitare, si pas një plani punuese i cili është bërë nga Ministria e Shëndetësisë në bashkëpunim me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik dhe ne jemi duke, përveç që kemi marrë gjitha masat si pas udhëzimeve edhe protokoleve të bëra nga Institutit Shërbimit Kombëtar Publik dhe Ministria e Shëndetësisë, ne ofrojmë shërbim vazhdimisht në pikat kufitare, sidomos për pacientët apo personat të cilët vinë nga rajonet e prekura nga koronavirusi. Puna jonë është që identifikimi atyre personave nëse kanë probleme, por edhe quria e atyre personave të cilët vinë nga votrat problematike deri në QKUK apo në infektiv si raste për ulëm tip raste si karantinë, pastaj vazhdon nëse dalin negativ atëherë nuk ka nevojë, por nëse dalin pozitiv
vazhdojnë procedurat tjera në që në klinike universitare të Kosovës. Me gjithate, deri më tani kemi transportuar rreth 4 raste të cilet kanë orë deri më dje se sot nuk kam informacion dhe asë njëri për këtjën raste nuk ka qenë pozitiv, fatmirësisht. Në fakte ku ka pasër njëri nga problemet, për shembë banatorët kanë paralajmëruar se nuk kanë asë maska mbrojtëse. Në këtë drejtim ka menduar dhe që ka drejturia juaj? Ne kemi masa mbrojtëse dhe dorëza se i përket personelit mjekësor që i bjen për rujtjen e shëndetit të personelit mjekësor, se i përket maskave dhe masave tjera mbrojtëse për qytetarët. Kjo është një obligim i Ministrisë së Shëndetësisë, respektivisht i institucionet caktura të cilët miren me problemet virale. Me gjithate, ne nuk është e jona të ofrojmë maska se i përket qytetarëve, por ne jemi në kontakt vazhdimisht me autoritetet kryesore të cilët miren me këtë punë dhe të shohim në ditët në vijim që cilët dhe tjetë vendimet e arshme. Drejtor, por i këthejmi përsëri të këpuna dhe të kë në fakt të kë drejturia juaj. Qëfare ka karakterizuar drejturin të uaj për angazhimet e veçanta në branda vitit 2019 dhe cilat janë prioritetet për vitin 2020? Po, ashtu si që i përmenda disa prej prioritetet të cilët tashmëve që kemi realizu në vitin 2019, do të vazhdojmë edhe me vitin 2020. Mëj me cek një gjohë se të gjitha ato projekte të cilët i kemi realizu gjatë ditit 2019, gjitha ato kanë qenë të planifikume dhe janë realizuar. Tash, një element tjetër që do të dëshkërojë të përmendja është se i përket hyrave të anake në kujdesin parsor shëndetësor, gjithmonë kanë qenë të planifikuar 220.000 euro për si planifikim për hyrave të anake, asë njerë nuk janë realizuar më tjepër se 170.000 euro, ndërsa në vitin 2019 ne kemi tekaluar planifikimin, do më dhënë kemi realizuar rrët 236.000 diçka euro tyrave të anake, që kjo është një rekord ose pejkalimi planifikimeve se i përket tyrave të anake, dhe kjo tregon që personeli mjekësor për dhe gjithë stafi i cili popunon në kuadrë të kujdesit parsor shëndetësor janë duke bërë punë të mirë, por edhe punën që po e bëjnë janë, do më dhënë, janë të e bëjnë me seriozitet shumë atë mase. Maherët, kjo ka qenë, do më dhëmë, veç sa për me përmend, pastaj, se i përket projekteve të vitit 2020, ne do të vazhdojmë me investimet kapitale, do më dhëmë, me investimet në objekte shëndësore. Një prej prioritetet do tjetë mirë mbajtja objekte shëndësore egzistuse, disa prej tyre. Top prioritetet jonë është se si vetë fillon ndërtimi qendrës kryesore të mjekësisë familjare të re në hapsirat e Këforit Gjerman, aty janë diku rreth 4 hektar tokë e komunës, e cilja ka qenë e shfrytzuar nga Këforit Gjerman, tashmë ajo tokë ka kalu, faktikisht përsëri është marrë në shfrytzim, jo në shfrytzim, po se ka qenë dhe pronë e komunës, po tashmë është marrë dhe në atë pjesë kemi planifikuar të ndërtojmë qendrën kryesore të mjekësisë familjare, tashmë është bërë plani ideor. Edhe kjo mund të mbetet e dytë si qendrë e dytë? Kjo do tjetë qendrë e mjekësisë familjare. Vitë vetëm qendrë do të? Kati parë dhe kati dytë si qendrë e mjekësisë familjare, sepse si që dini ju, kjo qendrë e mjekësisë familjare ku sot jemi këtu, është planifikuar në vitin 1982 dhe është ndërtuar në vitin 1986, mirë po atërë nuk ka qenë ndomë kujdesi parsorë shëndërësorë, do më dhonë ka qenë si pjesë e spitalit, sepse ka menadgju spitali edhe nuk ka pas ndarit e tyllë si që është sot me liqë. Dhe kjo objekt nuk i plëtson kushtet të jetë qendrë kryesore mjekësisë familjare, sepse nuk është ndërtu për një gjatë të tjilë, por pastaj me anekse me gjana është mundu të mu plëtsu, me gjithat e tashmë kjo ka me qenë të prioriteti. Ajo do të filloj gjatë këti viti dhe kur planifikohet të përfundoj? Si vjetë janë të ndara 350.000 euro nëse zgaboj, vetëm për këtë projekt në bugjetin e komunës, në bugjetin e drejtorisë komunale të shëndetësisë, për këtë projekt do të fillon shumë shpejt se projekti i dorë është bo, tashmë është u bo projekti detalj, bëhen para masat edhe shkon në procedurë prokuruse, sigurisht nga mesi ose në fund të marsit veç do të fillon. E qëfar raporti keni pasur pikrisht, sepse në pikrisht për pjesën për cilin për flisë ju, të Këfori Gjerman ka pasur një spital, natyre është verorë, por ati keni pasur qasje, si drejturi ju? Aty ka qenë një spital, cilin unë kam patur rasën të vizitoj, është jashtë zakonisht i mirë, por nuk më imi me thonë që është spital, ajo mund me qenë vetëm një klinik e specializum për ndoj së mundet caktumë, sepse objekti nuk është i madhësis, po thejme të bëhet një spital,
Sigurisht klinikat janë klinikat, por edhe i takojnë kujdesit terciar, ndërsa spitalet i takojnë kujdesit sekundar, kështu që ato tash me Ministrinë e Shëndetësisë duhet me pa mundësin që ka me bo me ato objekte të tilë. Fatkeqësisht, në momentin kërë e kam patur rastin të vizitoj, ajo klinik apo ajo spital i cili i ka qenë vetëm për nevojat të ushtarëve të cilët kanë marrë pjesë në kampin e Kforit, i ka pasur të gjitha pajisët që duhet me i pas një klinike specializume për rastet caktuame, mirë po fatkeqësisht tashmë veç është objekti sepse të gjitha pajisët i kanë marrë, i kanë shpëntu. Nuk e di arsye pse, po vetëm objekti kanë vetëm. Objekti kanë mbetur. Drejtori, çfarë mund të themi tash, po kur po flasim për gjithë këtë punë dhe gjithë këtë angazhim të drejtorisë suaj, cili do të ishte ai prioriteti numër 1 përpos ndërtimit të cilën ju po e paralajmëroni për një ÇKMF të rëndësishme për qytetin e Prizrenit, çfarë brenda këtij viti, çfarë do ta veçonë të vitin 2020 me drejtorin tuaj? Në vitin 2020, domethënë ne me 29 shkurt fillojmë me check-upin apo kontrole tashmë që janë bërë këto janë bërë po themi tradicionale se nuk është tradicionale, po janë bërë si Risi, edhe çdo muaj do ta bëjmë nga një, tashmë kemi bërë planin për komplet vitin 2020 dhe e dim për secilin muaj çfarë lloje të kontrolleve dhe check-up-i do të bëjmë për pacientët apo për banorët e komunës së Prizrenit. Siç e dini, check-up-et e tilla bëhen pa pagesë për të gjithë ata pacient apo banorë të cilët lajmërohen për check-up-et e tilla. Me 29 të shkurt të këtij viti fillojmë me check-up-in e traktit urinar, ku domethënë përveç vizitës specialistike, EHOS dhe analizave laboratorike sa i përket smundjeve të caktuara, do të bëjmë edhe tumor markerin, i cili tashmë veç kemi filluar me analizën e tumor markerëve, po ashtu jemi vetëm komunë që e bëmë një analizë të tillë, jo vetëm me kujdesin parsoshën dhe sofat fatkeqësisht, por në të gjithë rjetin e njësive shëndetësore në Republikën e Kosovës. Dhe me 29 shkurt po ashtu fillojmë me analizën e jonogramit, si gamë e re analizave laboratorike, ku përfshihen magneziumi, kaliumi, kalciumi, fosfori edhe gjitha këto elemente tjera që i përbëjnë jonogramit. Pastaj do të fillojmë me analizat të reja së shpeti, do të fillojmë me analizën e vitaminave, që është vitamina D, B dhe B12. Do të fillojmë me analizat, me gjitha analizat reumatike, se përkë, do më dojmë me reumatike, dhe do të fillojmë me një analizë jashtëzakonisht shumë të rëndësishme, e cila është analiza e triple testit për gratë shtatzane, respektivisht për identifikimin e hershëm të problemeve eventuale tek fryti në tremërshën e parë të glavës shtatzane. Këto janë disa prerisive që do të fillojmë si vjet, sa i përket analizave laboratorike, sa i përket check-up-eve çdo muaj tashmë, veç që kemi planifikimin çfarë do bëjmë, mirë po me kohë do i lajmërojmë edhe mediat, por edhe qytetarët për datën dhe për llojin e kontrolleve apo check-up-eve të tilla. Pastaj një prej gjitha kjo, domethënë gjitha këto që po i bëjmë, por edhe që do të i bëjmë të ardhmen janë në fokus të rritjes së shërbimeve shëndetësore në kujdesin parësor shëndetësor dhe ngritjes së cilësisë së shërbimeve shëndetësore. Çfarë kemi harruar që t'ju themi teleshikuesve të televizionit Besa që duhet ta përcjellim tek ata ndonjë nga aktivitetet ose nga sfidat? Por mundësisht aktivitetet. Po kështu nuk e di për një intervistë 30 minutë që është po themi për punën që kemi bërë, është ndoshta pak, megjithatë unë përsëri ju falenderoj për mundësinë që po na jepni. Sa i përket pacientëve, unë kisha dhënë një mesazh, shpresoj që pacientët të kenë shëndet shumë të mirë dhe mos të kenë nevojë të ti vizitojnë shumë shërbimet apo njësitë shëndetësore në komunën e Prizrenit. Megjithatë ata të cilët ti vizitojnë dhe ata të cilët kanë nevojë për marrjen e shërbimeve shëndetësore, ato do t'i marrin në çdo kohë. Ne ofrojmë shërbim siç e dini në dy njësi shëndetësore 24 orë, por edhe do t'i marrin shërbime kualitative shëndetësore. Me gjitha këto investimet, kualiteti dhe cilësia e shërbimeve shëndetësore tashmë është rritur. Vet fakti që veç vitin e kaluar kemi bërë mbi 1 milion shërbime dhe vet fakti që vetëm në departamentin e laboratorit kemi pasur 10.575 pacientë më tepër se vitin 2018, tregon se besueshmëria në institucionet
shëndetësore, në kujdesin parsor shëndetësor në komunën e Prizrenit ka filluar të rritet. Mirë po, një gjatë tjetër që vlen të theksohet është se të gjitha shërbimet të cilët banorët e komunës e Prizrenit i marrin në kujdesin parsor shëndetësor, ja lehtësojnë, përveç që marrin shërbime shëndetësore, njëkohësisht kanë një kosto jashtëzakonisht të vogël, sepse një shërbim apo shërbimet e tjera të cilët i marrin këtu, po t'i marrin në një institucion privat, gjitha ato që ne i ofrojmë, minimalisht do t'i kushtonte rreth 150 euro një pacient, kështu që një kosto të tillë ne ja kemi zgjuar shumë pacientit. Ai 150 mund ta merr për sa? Për shembull, thu për një 3 euro se por te na më e merr për ata të cilët participojnë, më së shumti i kushton 8 euro. Ndërkohë që, si që dini ju, 70% të pacientëve janë të liruar, janë dëmën kategoritë të liruara, kështu që e marrin edhe pa pagesë, po, falas. Faleminderit shumë. Pra, kjo ishte intervista me drejtorin e shëndetësisë në komunën e Prizrenit, Visar Sheun, duke shpresuar se për këto minuta kemi arritur që spaku një pjesë të drejtorisë ose të aktiviteteve të cilat i ka kjo drejtori bashkë me sfidat të ju paraqesim, duke shpresuar se edhe herave tjera do të flasim më shumë dhe natyrisht do të paraqesim edhe faktet e tjera edhe më shumë bindëse. Mirë po, vetëm fakti se mbi gjatë vitit 2019, mbi 1 milion njerëz kanë marrë shërbime nga kujdesi pastor, kjo besoj do ta përfundojmë të mirë këtë program. Deri në emisionin tjetër të radhës, mirëmbrëmje. Faleminderit.